Makinerit e reja të kompanisë publike Eko Tirana janë vënë në punë për të pastruar çdo cep të kryeqytetit. Kryebashkiaku Erjon Veliaj ndoqi nga afër aksionin e pastrimit gjatë orëve të para të mëngjesit. Veliaj shpreh se punonjësit e kompanisë Eko Tirana nuk lodhen duke pastruar qytetin nga orët e para të mëngjesit deri në orët e vona të mbrëmjes. Ende pak dhirë, doja të falenderoja kolegët e kompanisë publike Eko Tirana, që nuk lodhen së pastruar i qytetin nga orët e para të mëngjesit deri në orët e vona të mbrëmjes. Na ndiqni në këtë video të shkurtër për të parë se çfarë pune bëhet me ndihmën e mjeteve dhe makinerive të reja të shërbimit të pastrimit. Kryebashkiaku bëri apel qytetarëve që nëse kanë pajisje të mëdha shtëpiake për t'i hedhur, duhet të njoftojnë kompaninë Eko Tirana, e cila do t'ua marrë në banesë pa asnjë kosto.